Gjatë kohës së luftës kam humbur xhaxhajin tim. Unë kam emrin e Tina dhe jam shumë krenar dhe kam një barë mi supët e mija që e mboj këtë emër. Xhaxhajim ka qenë bokser, kampion nish Jugoslavin, ka qenë 10 vjetë kampion Kosove në boks, ka qenë kampion për tri në Balkan, dhe kur filloj lufta në Kosovë, ai i la pas gjitha këto gjëra që i kete, gjithë këtë karierë tine, dhe dëshiroj që të shkojnë luftë. Po ashtu gjithë familja kemi dhënë kontribut, po në veçanë ti Gjaferi u konë krenaria jonë. Dhe ka shkuar në Koshare, kur u bo dhe thymja Kufinit, si të shi edhe në foto. Ka qenë lufta më e madhe dhe le të themi në Dugagjin, rafshin e Dugagjinit, ku u bo thymja me 9-4-it. Dhe me 13-4-it ka rënë Gjaxhajim. Dhe ka thonë një fjallë se kur ka marrë për me shkuar në, ja ka thonë një fjallë gjyshës time, i ka thonë nonës vetë, ka thonë, besoj se nuk kina mu pa mu kur. Si themi me i fjallë, ja ka ndje zemra se ka me dhonë jetën për këtë vend, pra dhe unë jam shumë krenar për këtë gjo, po se gjithë kina pas se kemi humbër dikët tonin zemrës, dhe unë kam humbër agjën tim. Kena dhe shumë mirë njore që i marim nga kryetari shtetit, ta shimë thosë që i Ramushat. I paruar qoftë, Gjaferi, ta këtë shumë. E duat them që Gjakova, përfshirë dhe zonë e Deçani, ka qenë një nga ato zona që i ka vuajtur më shumë dhe ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm. Unë kam shëtitur në atë periud, kam lëvizur dhe kam parë tërë situatën në Kosovë, nga veriu në jug, në të gjitha vëndet dhe pa nisur lufta, pa nisur bombardimet e NATO-s, dhe duhet them që gjëndja në Gjakovë, e kam shkurur atërë dhe kur i qërë në Itali, në Gjakovë gjëndja ishte shumë herë më e vështirë dhe shtypja dhe raprezalia serbe ka qënë shumë erë më e madhe se sa në vëndet të tjera të Kosovës. Së këtu përfshi është edhe Drenica, pastaj në një zonë tjetër, por në Gjakov ka qënë me të vërtet një situatë e laktarshme dhe Gjakovarët e kanë vuajtur më shumë dhe kanë dhe një kontribut shumë të madhë në këtë pavarësi që ne festojmë sa. Po, Arjan.